historinë më të re shqiptare, Sherif Efendi Ahmeti është gdhendur si një emër që në fushën e edukimit në përgjithësi dhe atij fetar në veçanti ka lënë gjurmë të pashlyeshme. Kontributi i tij është themeltar në shumë fusha, veçmas në publicistikën islame në shqip. Ai është po kështu edhe përkthyes i kuptimeve të Kur'anit në gjuhën shqipe. Është njeriu kontributi shkencor i të cilit vazhdon të rrjedhë edhe sot e kësaj dite. Po kush është ai? Cili është rrëfimi për jetën e tij? Ku mësoi e prej kujt? Cilat ishin detyrat që kreu? Këto do t'i shpalosim sonte në Portret. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Veprat janë identiteti i vërtetë i njeriut. Janë gjurmë që tregojnë për praninë e tij, edhe kur fizikisht më të mos jetë në mesin e njerëzve. I këtillë është edhe personaliteti që do të prezantojmë sot para jush. Veprat që ka lënë pas vete kanë gdhendur emrin e tij në fusha të rëndësishme arsimore, edukative, publicistike dhe institucionale në Kosovë. Personaliteti i tij karakterizohej për formim të thellë dhe largpamësi, ndërsa kontributi për shumëllojshmëri dhe nismë. Është autor dhe përkthyes i një sërë artikujsh e veprash me vlera të rralla, në mesin e të cilave përkthimi i kuptimeve të Kur'anit në gjuhën shqipe, si vepra më e rëndësishme e tij, e cila vazhdon të jetë referencë edhe sot e kësaj dite. Të veçantë këtë vepër e bën edhe komentimi që i ka bashkangjitur, e që është i pari i llojit të vet në publicistikën islame në shqip. Njihej edhe për elokuencën dhe stilin e rrallë e mjeshtëror në ligjërim. Vështruar sipas rrethanave kur jetoi, mësoi e veproi, mund të themi pa ekzagjeruar fare se shembulli i tij është frymëzues dhe inspirues. Ishte njeriu i duhur në kohën e duhur. Është ky hoxhë Sherif Efendi Ahmeti, detaje nga biografia dhe kontributi i të cilit do të shpalosim sonte para jush. Sherif Efendi Ahmeti lindi në vitin 1920 në fshatin Gum Nasellë të komunës së Lipjanit. Shkollën fillore e kreu këtu, ku mori edhe mësimet e para fetare. Asokohe, Në shkolla mësohej edhe lënda fetare. Mësues i tij fetar ishte hoxha i fshatit, Mulla Azizi. Mësimet fetare i vazhdoi në mejtepin e fshatit. Më pas ka vazhduar me ndjekjen e mësimeve në medresenë e Ferizajt tek myderrizi i njohur Azem Efendi Gremja dhe Hafëz Abdullah Efendiu. Në vitin 1934 është regjistruar në medresenë Perinaz në Prishtinë, ku pati fatin të mësonte nga myderrizi i njohur Ahmet Efendi Mardoçi dhe Haxhi Hamdi Efendi Ibrahimi. Këtu qëndroi për 10 vite me radhë, pra deri në vitin 1944, kur edhe mori ixhazetnamen nga myderrizi në fjalë, Ahmet Efendi Mardoçi. Përgatitja që kishte marrë dhe e cila nuk ishte e vetmja, pasi që kishte kryer edhe kursin pedagogjik, e kishin aftësuar për të kryer detyra të rëndësishme fetare dhe jo vetëm. Në fakt, hoxha ynë i nderuar Rrugëtimin e tij profesional nuk do ta nisë në fushën fetare, por atë arsimore. Duke qenë se kuadrot për mësimdhënie në shqip ishin pak, atëherë ai do të ushtrojë detyrën e mësuesit të gjuhës shqipe. Kështu, më 19 dhjetor 1949, Ai emërohet mësuesi i parë i gjuhës shqipe në shkollën fillore të Banullës. Në arsim ka kryer detyra me rëndësi. Ka qenë drejtor i gjimnazit të ulët në Gadime të Lipjanit, ka vazhduar si drejtor dhe mësues në shkollën tetëvjeçare në Sllovi, ka qenë nismëtar në hartimin e teksteve shkollore. Ka vazhduar kështu deri në vitin 1956, kur tashmë kishin aftësuar kuadro për bartjen e proceseve arsimore në shqip. Prandaj kishte menduar se koha ishte që tani ta vazhdonte rrugëtimin e edukimit fetar. Prandaj kishte marrë detyrën e imamit në xhaminë e fshatit Gllogoc në Lipjan. Sa ishte imam në Lipjan, ishte zgjedhur edhe kryetar i Këshillit të Bashkësisë Islame të Lipjanit. Në vitin 1965 kalon në detyrën e mësimdhënësit në Medresenë e Mesme Alaudin në Prishtinë. Më 1969 është zgjedhur kryetar i Shoqatës së Ulemave në Prishtinë. Për 13 vite me radhë, respektivisht nga viti 1970 deri në vitin 1983, ka qenë drejtor i medresesë. Detyrën e shenjtë dhe fisnike të mësimdhënies e ka vazhduar edhe në pension. Më 1992 është angazhuar në detyrën e ligjëruesit në Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë, ku ligjëroi për dy vite. Krahas kësaj, Hoxhë Sherif Efendi Ahmeti ka pasur rol aktiv edhe në publicistikën islame. Madje lirisht mund të thuhet se është ndër themeluesit e parë të publicistikës islame në shqip në periudhën e pasluftës së dytë botërore. Ka qenë kryeredaktor i Buletinit, kryeredaktor i Edukatës Islame, veprat e tij ka botuar afërsisht 200 shkrime si tema profesionale në disiplina të ndryshme islame. Në vitin 1968 ka botuar Ilmihalin, vepër kjo e përkthyer. Në vitin 1988 botoi përkthimin e kuptimeve të ajeteve kuranore në shqip. Në vitin 1993 është botuar në një milion kopje në Medinë, ndërsa kanë pasur edhe botime tjera ka pasur edhe botime tjera në Kajro, Romë, Riad, Londër dhe Prishtinë. Është vepra më e përhapur në shqip në të gjitha trojet shqiptare. Përkthimin e tij disa studiues e llogarisin si më të kompletuarin dhe arsyeja pse ai u prit më mirë se përkthimet tjera është mbase edhe për shkak të figurës dhe personalitetit të tij që tashmë njihej në mesin e njerëzve dhe besimtarëve. Pra, ishte një vepër e madhe nga një njeri i dëshmuar. Sherif Ahmeti është edhe autor i veprës së çmuar Komente dhe mendime islame. Prej afër 400 faqesh, botuar në Prishtinë më 1995, e cila është një ndihmesë e çmuar për ngritjen e vetëdijes islame të popullit shqiptar, ku janë të përmbledhura punime, një pjesë e të cilave të shkruara në kohën e cenzurës ateiste. Gjatë shtjellimit të materialeve të përmbledhura në këtë vepër, pra në veprën Komente dhe Mendime Islame, ne gjejmë se autori, Allahu e pastë mëshiruar, ka shtjelluar tema islame me tematika të ndryshme, që për mendimin tonë janë bërë për dy arsye. E para, janë shkruar në intervale të ndryshme kohore, ka artikull që me tjetrin ka distancë ndoshta një ose më shumë se një dekadë, dhe e dyta, autori ka jetuar për muslimanët, që do të thotë se ka shkruar për problemet që janë shfaqur në shoqëri, e që sipas traditës së autorit ka diktuar nevojën e patjetërsueshme për luftimin e tyre me penën e tij. Temat e Hoxhë Sherifit, marrë në kuptim të përgjithshëm, nuk dalin jashtë tematikës arsimore, jo vetëm fetare, që padyshim ka qenë rezultat i diapazonit të gjerë të tij, jo vetëm të kulturës së tij, por edhe profesionit të tij, ngase ai, siç edhe përmendëm, kishte ushtruar detyrën e mësuesit. Në kuadër të kësaj tematike, fryma patriotike e shkrimeve të tij freskonte shpirtrat e të përndjekurve dhe të gjithë atyre që vuanin për arsimimin dhe vetëdijësimin e popullit. Edhe pse nën tytën e komunistëve dhe nën diktaturën e regjimeve, autori. Harronte me dëshirë kanosjen e rrezikut për jetë dhe për edukimin e popullit shkruante pa pushuar. Pastaj tematikë tjetër e shkrimeve të tij është ajo e ndërgjegjësimit shpirtëror, që është goxha e theksuar në këto punime. Nga pafuqia juridike që me forcë ta ndalonte të keqen dhe të mirin ta shpërblente me të mirë e të keqin me ndëshkimin adekuat, Autori i ishte qasur kësaj ane edukimi si alternativë e vetme për të. Metodat që trasoi në këtë rremi, ajo e tergibit dhe terhibit, siç i njohim në gjuhën fetare ose e nxitjes dhe kërcënimit, si dhe metoda e shtjellimit të temave në formë tregimi apo proze, janë çelës i suksesit të tij si edukator i mrekullueshëm. Në kuadër të kësaj tematike, autori pastron ndërgjegjen e njeriut duke ia përkujtuar përgjegjësinë e tij. Njeriu, siç është vërtetuar, ka marrë përsipër amanetin, që krijesat tjera e kanë refuzuar me arsyetim të vështirësisë së tij. Allahu i Madhëruar ka thënë në Kur'an, Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa abayna yahmilnaha Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ne ia ofruam amanetin qiejve, tokës dhe maleve, e ato nuk deshën ta marrin përsipër atë dhe u frikësuan prej tij, ndërsa njeriu atë e mori mbi vete dhe ai i bëri vetes padrejtësi dhe ai ishte i padijshëm. Meqë Allahu e veçoi njeriun me mendje e jo me fuqi, ngase i solli shembuj për t'ia kujtuar veten e tij se sa i dobët është ai, ka kafshë shumë më të mëdha të cilat i nënshtron, siç është elefanti, por ka edhe kafshë shumë të vogla të cilat e mbysin atë, siç është gjarpri. Nga këtu e thirri që t'i bëjë respekt vazhdimisht Allahut Fuqiplotë dhe Muhamedit alejhi salatu ves selam. Kontributi i Hoxhë Sherif Ahmetit është karakteristik. Angazhimi i tij kishte filluar në kohën më të vështirë, Atë kohë kur komunizmi ishte në kulm, konsideronte se injoranca ishte pengesë kryesore e zhvillimit kombëtar dhe fetar. Hoxha thoshte, armiku më i madh i fesë dhe i vetë njeriut është injoranca. Vetëm dituria e nxjerr njeriun në dritë dhe e bën të pavarur. Angazhimi i tij fillimisht ishte për arsimin në shqip, pra për çështje kombëtare, por më pas kalon për çështje fetare. Hoxhë Sherif Efendi Ahmeti dallohej për vizionin e madh në angazhimin e tij fetar e publicistik. Në rrethanat në të cilat jetonte, ishte e vështirë të dalloheshe për angazhim të madh, prandaj dhe disa punë fetare, siç ishte më saktë përkthimi i Kur'anit, i kishin marrë kohë goxha të madhe. Por ai nuk i ndalej punës. Ai nuk i ndahej asnjëherë punës. Publikonte, siç flet vetë në një intervistë, pjesë të caktuara të Kur'anit, ndërsa kur komunizmi u ballafaqua me disa telashe, ai shfrytëzoi këtë kohë kur ata nuk merreshin shumë me çështjet fetare për t'i publikuar veprat. Kjo pra flet për vigjilencën dhe largpamësinë e tij. Ka shfrytëzuar momentet dhe ka ofruar këtë vepër jetësore. Hoxha u angazhua shumë në ngritjen e vetëdijes fetare. Ishte kundër rrymave ekstreme sufiste. Kishte ngritur madje zërin edhe në instancat më të larta të Bashkësisë Islame të asaj kohe në Sarajevë. Për këtë shkak, element dallues i shkrimeve të tij ishte aktualiteti. Këtë e gjejmë edhe në trajtesat që kishte për Profetin Muhamed, paqja e Zotit qoftë mbi të. Në kohën e tij ishte ngritur një debat rreth figurës së Muhamedit alejhi salatu vesselam. Prandaj ai kishte shkruar rreth kësaj teme. Format dhe mënyrat se si ai e kishte mbrojtur pejgamberin Muhamed alejhi salatu vesselam shihen edhe sot si të rralla dhe mbase më të mira të llojit të vet. Hoxha punonte edhe për ngritjen e vetëdijes kombëtare. Ata që kanë mësuar prej tij, i kujtojnë këshillat se nxënës, mësoni sepse komunizmi do të bjerë shpejt e përgjegjësia do të bjerë mbi ju. Pra, i përgatiste për të marrë përgjegjësitë. për udhëheqjen e vendit dhe popullit. Ai ishte kundër shpërnguljes në Turqi. Këtë angazhim për këtë qëllim, thotë ta ketë bërë më së shumti kur ishte shpërngulur në Prishtinë. Punën më të madhe për zgjimin e ndjenjës kombëtare ndër njerëz e kam bërë pasi erdha në Prishtinë, sepse këtu isha kryetar i Shoqatës së Ulemave dhe e vizitoja tërë Kosovën. Mbaja mbledhje me anëtarë në terren dhe i porositja që t'ua shpjegojnë xhematit rëndësinë e rizgjimit kombëtar. Përveç tjerash, Hoxha ishte edhe humanist i madh. Përmendëm më parë se Kur'ani me përkthim qe botuar në më shumë se një milion kopje dhe dikush i kishte thënë, sikur ta shisje, qoftë edhe me çmim të vogël dhe të leje pas vete ndonjë hajrat i cili do ta përjetësonte emrin tënd. Hoxha kishte refuzuar, duke thënë se nuk ka hajrat vepër më të mirë, më të madhe se Kur'ani. Ashtu është, sepse prej veprave kryesore që njeriut i gjenerojnë sevape edhe pas vdekjes së tij, është dija e hajrit, e paramendo që kjo dije të jetë dija e Kur'anit. Hoxhë Sherif Ahmeti është vlerësuar në shkallë sipërore për angazhimin dhe kontributin që kanë dhënë. Myftiu i Kosovës, Naim Efendi Tërnava, dikur nxënës i tij, Hoxhën e shihte si një nga kokat më të ngritura e të ditura të publicistikës islame të shekullit të 20. Kontributin e tij të gjithanshëm dhe shumëdimensional, fetar e kombëtar, publicisti i njohur dhe ish nxënësi i Hoxhës, Qemajl Morina, Zoti e mëshiroftë, e shihte të atillë që figurën e Hoxhë Sherifit nuk e bënte t'i përkiste vetëm bashkësisë islame, por mbarë popullit shqiptar dhe më gjerë. Doktor Mehmet Halimi për këtë arsye Hoxhën e cilësonte si figurë të shquar kombëtare dhe fetare. Kontributi i tij është aq i pranishëm, saqë të flasësh për Hoxhën, siç shprehej ish nxënësi i tij, Doktor Sulejman Osmani, është sikur Një i vdekur të flet për një të gjallë. Allahu e mëshiroftë Hoxhë Sherif Efendi Ahmetin dhe e shpërbleftë për kontributin e tij. Hoxha ka vdekur në Prishtinë më 14 prill 1998 ku edhe është varrosur. Në xhenazën e tij kanë marrë pjesë besimtarë të shumtë nga të gjitha trojet shqiptare. Ne në ndarje do donim që t'i vjelim disa mësime nga jeta e tij. Në radhë të parë do të përmendim përkushtimin për t'i shërbyer vendit dhe fesë. Pastaj rëndësinë e përgatitjes pedagogjike. Formimi i Hoxhës ka dhënë efekte të jashtëzakonshme në ligjërimin e tij. Është dalluar për metodë të veçantë, për të cilën është përmendur dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite të përmendet me pietet. Po kështu mësim tjetër që marrim është që të fokusohemi në vepra që rrojnë edhe më shumë se sa ne. Shkrimet e veçmas shërbimit që autori ia ka bërë Kur'anit e kanë bërë të gjallë edhe sot në mesin e besimtarëve. Allahu e mëshiroftë hoxhën tonë dhe të gjithë ata që i kanë shërbyer këtij vendi dhe kësaj feje, deri në takimin tonë të radhës, qofshim në mbrojtjen e Allahut. Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.